Shikuese, ju adhurues të basketbolit në televizion numër 1 në vend dhe platforme më të pasur sportive Art Motion ju. Starton edhe dueli dhe topi parë në duart e kapitenit të fundit si kundërshtar i Bardh dhe Kaltërve të larguen nga ekipi Bardh dhe Kaltër për t'ju bashkuar Golden Eagle dhe Olimpikët e para. 3 pikë të Njan Palokaj, nuk qëlloj Porshin në glishrinësën e nga për 3 pikë, Derrick Wilson e realizon edhe pikë. E për 3 nga Jan Palokaj, vjen përgjigja shpejt, duke ti motivuar, bukur topi, tek Lejson Zëgjiri. Dhe në tim për 3, Dardan Berisha realizon. Plotësisht Harris, kundërsoj, i vetëm diri në fund, Harris, bëjnë këtap, Ferranda si të Davis, diri në fund, Bunjaku, bukur tek Nesbi, diri në fund, realizon, Arti Hajduari, pa të lirë, Dardan Berishën, ka realizuar njëherë për të re, për të qëluar, e në kundërsoj, më jetë mirë, Zëshiri, realizon, Lukaj, Tengashi për 3 me të futur në luj. Hajdari për me këtë zëvëndësim. Henrik Shër pa lua 1-1. Derrick Wilson deri në fund. Realizon. Imunson kundër sulmin ekipit të Golden Eagle Yllit. Nesbit bukur. E një. Hajdari. Ljom Munjaku e këta në dubit e këzim Morina realizon. Dhe eviton e sprazet palistra Wilson deri në fund deportim Graf me një solo deportim nuk qëlloj në për trishe e në anën tjetër Rezart me medje bën këtë gjë Janjeva për 3 është i sak Muhammed Ali Janjeva Nesbit me medje Sara dhe tenton dhe realizon Rezat me mi Ajtop të këzëqiri Dardan Berisha për 3 Ka tjetrit Performans që nuk e kemi barë Në dyndishjet e para Për 3 Eve Derrick Wilson Tentim për 3 Nga Derrick Wilson Isha të kë Harris Jetmir Zëqiri Për 3 është i sak Graf nga një pozitë vështirë në sekundat e fundit të aksionit. Dardan Berisha për 3 është i sakt. Edhe një tjetër topi vjedhur kësaj rade nga Derrick Wilson e këthen tek Berisha realizoj para brakesh dhe kur fillon nuk. Tim për 3 nga Gzim Morina realizon kapitini. Kësaj rade nuk është i sakt nisët në kundërsën Gzim Morina. 5 pik të shpejta E bëjnë këtë gjë, Dardan Berisha Para ti është Henrik Shirko Do të tonë edhe një herë Berisha Si galë Prishtinës Qëllon Edhe një herë Nesbit edhe një herë Nise në kundërsojnë Ferranda Si Gzim Morina Realizon në kundërsojnë Grefte kë Gzim Morina Kë vizje fenomenale Gzim Morinës Berisha Deri në fund Dardan Berisha Gzim Morina Vizje fantastike, topit Nesbit për 3 akcion Nesbit realizon Trishja e 2 Në kundërsoj Dardan Berisha për 3 pik Davis Harris Deri në fund Harris Bunjaku Gref për 3 është i sak Dajon Gref Tentim për 3 Muhammed Ali Janjeva Janjeva edhe një her Për 3 është i sakt Dardan Berisha Për 3 pik Munjaku E Davis Jokaj Tek Gzim Morina Bukur tek Nesbit I cili realizan E jupi për 3 pike dhe visare jupi që unë grit nga banka rezerv. Vetëm në fund të ndeshjes që lanë trishe
Në anën tjetër, Jan Palukaj patën e vërsin deri në plus 25. Në vetëm 8 avantajin, me gjitha të nuk patën forcë për diçka më tepër, po shohim dy blokada. Ty anët, fillimisht të blokaj. 99 me 74.